Deklarata bërë mbrëmë nga Klodian Duro kur pohoi se ka dhunuar bashkëshorten, u ka humbur shumë prej banorëve, pasi dëgjuan vendimin e Vëllait Tomas se Duro skualifikohet nga gara për shkak të një deklarate të patolerueshme. Konkurrentët pyetën njëri-tjetrin çfarë ka ndodhur. Futbollisti Klodian Duro është skualifikuar nga loja Big Brother VIP, për këtë shkak janë bërë disa deklarata të thëna prej tij gjatë darkës me banorët pas prajmit. Në një moment teksa ndodhej i ulur rreth tavolinës, ai ka nisur duke kërcënuar, madje ka zbuluar edhe arsyen sepse dhunonte ish-partneren e tij. Rruani nga unë se kur kam rrahur gruan, a e di si më duken ju, po i futa edhe një gotë raki, janë disa nga fjalët e thëna nga Klodian Duro në efektin e alkoolit.